Në Shqipëri, autoritetet kanë ndërmarrë një veprimtari intensive diplomatike për siguruar mbështetjen e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për dhënien e statusit kandidat. Vendimi i vendeve anëtare pritet në fund të muajit. Kryeministri Edi Rama u takua sot në Paris me presidentin francez François Hollande, ndërsa ministrja e integrimit Klajda Gjosha pati takime këto ditë në Londër dhe në Hagë. Po sot në Bruxelles, ministri i pushtetit vendor Bledi Çuçi paraqiti planin e qeverisë për luftën kundër korrupsionit përpara përfaqësuesve të përhershëm të vendeve anëtare, ndërsa në Tiranë ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri diskutoi me ambasadorët e vendeve të BE-s për masat në luftën kundër kultivimit të lëndëve narkotike. Armand Mero njofton nga Tirana. Javën e shkuar, Komisioni Evropian ripërsëriti rekomandimin e tij për vendet anëtare që Shqipërisë t'i jepë statusi kandidat. Në raportin e hartuar pas kërkesës së vjetorit të Këshillit Evropian, Komisioni njohë për parimet e Shqipërisë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar si dhe angazhimin për reformën në drejtësi. Por pavarësisht vlerësimit pozitiv, loja është ende hapur. Zgjedhjet në Parlamentin Evropian u shoqëruan me një avancim të partive euroskeptike veçanërisht në Francë dhe në Angli. Kryeministri shqiptar Edi Rama, i cili ndodhet për vizitë zyrtare në Paris, shpreson të marrë këtë herë mbështetjen nga Franca për çështjen e statusit. Ai u takua sot pasdite me presidentin francez François Hollande. Burime zyrtare thanë zërit Amerikës se takimi ishte pozitiv dhe i suksesshëm. Franca ishte ndër vendet që vjetorin e kaluar kërkuan shtyrjen e vendimit për statusin në qershor. Në një intervistë dhëmbrëm për televizionin francez France 3, zoti Rama tha se francezët nuk duhet të shqetësohen. Ne do të marrim statusin e vendit kandidat dhe nuk do të jemi më njëherë antar nesër. Statusi kandidatit është hapi i parë, pastaj janë negociatat që marrin rreth 10 vjet, ndaj nuk duhet të shqetësohemi. Në vizoi zoti Rama, i cili është takuar dhe me kreun e Senatit francez Jean-Pierre Bel. Autoritetet shqiptare kanë nisur një veprimtari intensive diplomatike për të garantuar mbështetjen për çështjen e statusit. Ministria e Integrimit Klajda Gjosha ishte dje në Londër, ndërsa sot zhvilloi takime edhe në Hollandë. Ndërkohë ministri i pushtetit vendor, njëkohësisht koordinator kombëtar për antikorrupsionin Bledi Çuçi, ishte sot në Bruxelles. Pranë Koreperit, komitetit ku marrin pjesë përfaqësuesit e përhershëm të vendeve anëtare dhe ku përgatitet agjenda e Këshillit Evropian, zoti Çuçi paraqiti strategjinë e qeverisë në luftën kundër korrupsionit dhe angazhimin e autoriteteve për të vazhduar më tej me reformat e nevojshme për të kundërvënë këtij fenomeni. Ndërsa në Tiranë ishte ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, i cili pati një takim me ambasadorët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për të prezantuar planin e qeverisë në luftën kundër kultivimit të lëndëve narkotike. Është një problem që shkon përtej policisë shtetit, shkon përtej ministrisë punëve të brendshme, shkon përtej qeverisë. Është një problem zgjidhja e cili duhet përfshi shoqërinë, por dhe partnerët tan europian. Lufta ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar ishin ndër fushat kyçe për të cilat vendet anëtare kërkuan vjetorin e kaluar rezultate konkrete nga Shqipëria. Për zyrën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.